Mirëmëngjes, përshëndetje me sërish së bashku. Vim transmetimin e drejtë për drejtë me hapësirën e programit shtypi i ditës dhe ju këtu në Report Televizion. Ndalemi në këtë moment me fleshin informativ të orës 8 e ndajmë sparin ngjarjet kryesore. Mbrëmjen e djeshme, fadromat për nisjen e punimeve për teatrin e ri kombëtar janë afruar në kantier për të nisur punën, kur janë shfaqur edhe përfaqësuesit e opozitës, kandidati për Bashkinë e Tiranës Belind Kliçi dhe Adriana Kalaja, kjo e fundit, kërcënon punëtorin të zbres ose do ta tërheq zvarr. Shpërtime të tjera janë dëgjuar në Mitrovicën e Veriut. Misioni EULEX thot se gjendja e sigurisë në Veri është e tensionuar. EULEX-i dëshmon se ka një pranit personave të armatosur dhe grupet maskuara. Jemi dëshmitar të vendosjes së barikadave shtes, thot EULEX. Në përgjigje të ambasadorit gjerman në Kosovë që kërkoi heqjen e barikadave për Krishtlindje, kryeministri i Serbisë Ana Brnabić ka deklaruar se barikadat jo vetëm që nuk do të ishin, por as baba gjyshi nuk mund të kalojë mbi to. Për herë të parë që nga nisja e luftës në shkurt, presidenti i Ukrainës pritet të dalë nga frontet e luftës për të nisur drejt shtëpisë së bardhë. Ai do të udhëtojë sot drejt Washingtonit dhe do të vizitojë shtëpinë e bardhë dhe Kongresin Amerikan, ku do të zhvillojë takime edhe me presidentin Joe Biden. Qeveria shqiptare dhe kompania turke Bayraktar firmosën marrëveshjen për sjelljen në vendin tonë të 3 dronëve luftarak. Kryeministri Edi Rama tha se nevoja për këto dronë vjen në një kohë kur siguria është e kërcënuar, ndërsa do të ndihmojnë edhe në goditjen e palishmërive. Sali Berisha u ka kërkuar të vetëve që të mobilizohen për zgjedhjet e 14 majit, ku do të fokusohet e gjithë energjia, duke i quajtur kandidatët socialistë të dalë nga pazarët me krimin. Berisha thot se Rama kërkon zgjesimin e Partisë Demokratike. Në Komisionin e Ekonomisë, deputetët kërkuan që i njëjti taksim që do të zbatohet për prodhuesit privat të energjisë të ndiqet edhe në fushën e karburanteve. Deputeti Braçe akuzoi prodhuesit në disa sektorë se po abuzojnë me çmimet. Muret e pallatit brigadave u veshën me ngjyrat e etnografisë shqiptare. Në tome xhubletën në UNESCO prej 29 nëntorit janë ekspozuar përmes një organizimi të Ministrisë Kulturës kostumografia shqiptare mbi 400 vjeçare.